Zdivim pa nekaj tuštri. Delim matrico šotruse do forme s katrole. Omega x baras. Ksinjine katrol plus 2 ksinje xi 2 minus 4 ksinje xi 3 plus 6 ksinje xi 4 minus 2 ksi 2 ksi 3 plus 3 ksi 3 ve katrol plus 2 ksi 2 ksi 4 ve minus 2 ksi 3 ksi 4. Prečdo x të trajtës ksi 1, ksi 2, ksi 3, ksi 4 që bë pjesë në R në 4. Atër e të zgjerim të kushtrim. Matrisi shuqin ose të formës katrone do ta do të kjetë këtë formë, ka formë A barës. A një një, A një dy, A një tre, A një katë. A dy një, A dy dy, A dy tre, A dy katë. A tre një, A tre dy, A tre tre, A tre katë. Edhe pjesë fundit, A katër një, A katër dy, A katër tre, dhe A katër katër. Pra, matrica shoqëruese e formës katrore do të ketë këtë formë. Ku kjo matrice do të jetë matrice simetrike. Do të thotë që A2 njëshi, pra është matrice simetrike, A2 njëshi, baras me A1 dyshi, A3 njëshi, baras me A1 treshi, dhe A3 dyshi, A3 dyshi baras me A2 treshi. A4 njëshi baras me A1 katër. A4 dyshi ja përshvem këtu A4 dyshi baras me A2 katër. Edhe A4 treshi baras me A3 katër. Pra, kjo matrica shoqëruese do të jetë një matricë simetrike, ku elementët që janë poshtë të diagonalës kryesore do të jenë simetrike përkasis me elementët që ndodhen sipër diagonalës kryesore. Atëherë, një mënyrë për ta gjetur këtë matricë shoqëruese është kjo, se ka disa mënyra, por një mënyrë që po përdorim është kjo. E shkruajmë këtë formën katrore omega x, e shkruajmë në këtë mënyrë, omega x baras. Që të afrohemi këtyre indekseve të elementëve të matricës. Këtë ksi një në katror mund të shënojmë ksi një, ksi një. Ksi një, erë, ksi një. Nërsa këtë 2, ksi një, ksi 2, mund të shkruajmë plus, ksi një, ksi 2, plus, ksi 2, ksi një. Dhe më thamë kemi atë vetinë ndrimit, ndrojnë dhamë. Kurse këtë minus 4 kësi 1 kësi 3, mund të shkruajmë minus 2 kësi 1 kësi 3, minus 2 kësi 3 kësi 1. Përsëri, pra 4 në ndamë në 2 pjesë. Minus 2, minus 2. Këtu e këshim kësi 1 kësi 3, edhe kjo është, është një loja, kësi një, kësi tre, ose kësi tre, kësi njëve, tje e ndërimit e shumëzimit.
Njitën djel, bëjmë dhe atët për ato tjerat. 6-ët, e shkruajmë 3, pra plus 3, kësi 1, kësi 4, edhe plus 3, kësi 4, kësi 1. Kësi 4, kësi 1. Minus 2, minus 2, kësi 2, kësi 3, do të shkruajmë minus 1, kësi 2, kësi 3, ose minus kësi 2, kësi 3, minus kësi 3, kësi 2. Edhe këtë 3, kësi 3, në 4 orë, ose mund të lejmë kështu si qëra është, ose mund të shkruajmë plus 3, kësi 3, erë kësi 3. Dhe kësi 3, erë kësi 3. Edhe këto të tjera. Këta e shkruajmë plus kësi 2, kësi 4, plus kësi 4, kësi 2. Edhe të fundit fare, minus kësi 3, kësi 4, edhe minus kësi 4, kësi 3. Pra si e zbërthyrim me këtë mënyrë. E shkruajmë dhe njerë, që të paraqitet në formën e matricës. Atëherë, omega x i barës. Shkruajmë të tëri. Kësi një, që të nga përputhet me këtë elementin a një një. Kësi një, kësi një. Në kemi këtë elementin a një dy. Këtu do shkruajmë atëre këtë. Plus kësi një, kësi dy. Kësi një, kësi dy. Nërsa këtë pojlem. Këtu të një kemi a një treshin, do shkruajmë minus dy, kësi një, kësi tre. Minus dy, kësi një, kësi 3. Ja praj e këte. Jo. Këtë tjetër në të shkojmë më vonë. Kemi këtu. A një 4. Atëre përshkojmë këte. Plus 3, kësi 1, kësi 4. Plus 3, kësi 1, kësi 4. Plus, vazhdojmë këte të një. Me që e mbaruam këto vesin, këto kemi aldu një, atëre këtu do kërkojmë kësi 2, kësi 1, ja ku e kemi. Në përbëjmë 2 vijatë, plus kësi 2, kësi 1. Kësi 2, kësi 1. Pastaj këtu kemi aldu 2, këtu duhet kemi kësi 2, kësi 2, mirë po këtë kësi 2, kësi 2 nuk e kemi, këshu që do vem 0, 0, R, kësi 2, kësi 2. Pastaj kemi A2 treshin. Atëre do të gjemë kësi 2, kësi treshin. Ja, po kemi këtu. Minus 2, jo, një është kjo, minus kësi 2, kësi 3. Kësi 2, kësi 3. Pasaj, kësi 2, kësi 4. Ja, po kemë dhe këte. Plus, kësi 2, kësi 4. Mërmëm shumë edhe me këte elementin, me elementet e rjeshtit të 2. Të pashit do të kemi ata të rjeshtit 3. Eshtë këj i pari. Minus 2, kësi 3, kësi 1. Minus 2, ose ja, e këmë këmë. Kësi 3, kësi 1. Pastaj, kësi 3, kësi 2. Ja, këtë kemi këtu. Minus kësi 3, kësi 2. Pastaj, duhet kemi kësi 3, kësi 3. Që janë këta 3 këtu, atëre plus 3. Kësi 3. Kësi 3. Kësi 3, kësi 4, e shkyhtu, atëre minus, kësi 3,
sfikatë. Kemi dhe rrisin e fundit. Atër fillon me kësi 4. Si 4, kësi njësi. Janë 3. Atër plus 3. Kësi 4, kësi një. 3, kësi 4, kësi një. Kësi 4, kësi 2. Dhe ku është kjo, plus kësi 4, kësi 2. Plus 4, kësi 4, kësi 2. Pas të eshte, kësi 4, kësi 3. Atëre minus kësi 4, kësi 3. Edhe e fundit eshte, kësi 4, kësi 4. Po dhe mrej këtu nuk kemi, pra ne përshkruem plus 0, kësi 4, kësi 4, ose kësi 4 në 4 orë. Të shi, pas i bëmë këtë punë, mund të gjejmë letë matricën, do t'jemë koeficientët për para këtyre, kësi 1, kësi 1, kësi 1, kësi 2. Në të rekoeficienti këtu është 1, edhe këtu 1, këtu minus 2, këtu 3. Pra matrica do t'jetë kjo. Në përshkruem këtu. Matrica A barës. Ja, atje pak me mare kjo papa. Atere do kemi 1, 1, minus 2, 3. 1, 1, minus 2, 3. Elementet e rrishit të 2, të do jenë 2, këshu 1, koeficienti këtu e, 1, 0, minus 1, 1. Atër edhe një, 1, 0, minus 1, 1, edhe fundit tham 1. Pasta e kalëm dhe rrisit 3, do jenë këta, minus 2, minus 1, 3, minus 1. Atër e minus 2, minus 1, 3 minus 1. 3 minus 1. Edhe e rrisi fundi do ketë këta element. 3, 1, pra koeficientët që dodhe për para këtyre. Atër 3, 1, minus 1. 3, 1, minus 1. Edhe e fundi 0. Pra kjo është matrica shoqëruse. Po t'i vemre, ja. Kjo e diagonalja kryesore. Po t'i vemë re, elementet janë simetrikë, pra është matricë simetrike në lidhe me diagonalja kryesore. 1, 1, minus 2, minus 2, minus 1, minus 1, simetrikë në lidhe me këta. Tjetëri, 3, 3, 1, 1, minus 1, minus 1. Pra ka që kështë e këtë mushtrim, nëse ju pëlqen kjo mënyrë, zgjidhje mund të bëni subscribe për të parë dhe mushtrimet tjera.